çfarë ngrohtësie. Përshëndetje edhe një herë të gjithëve dhe mirë se vini në Big Brother VIP Fan Club. Okej, po i marrim të gjitha, po i marrim, po i marrim. Që ta nisim me mbarësi këtë sezon të tretë edhe të Fan Clubit. Janë vetëm pak ditë, vetëm 8 ditë që ka nisur spektakli më i ndjekur në vend dhe duket se ende pa nisur mirë, ka mbërthyer audiencën. Ka një tifozëri me sa duket për banorët që tani, emocione shumë të forta, edhe ju sugjeroj që të reagoni mirë në shtëpitë tuaja se është një rrugtim shumë i gjatë. Në fakt, Big Brother VIP është i tillë format edhe i tillë reality show që jo vetëm të mban mbërthyer, po flitet kudo, në punë mes kolegësh, në një kafe mes miqsh, në shtrat ndoshta me partnerin, këtë të fundit nuk e sugjerojmë shumë, po gjithsesi... Është e pashmangshme. Për Big Brother flitet kudo dhe kaplon kudo. Kështu që ne do të jemi në një maraton televizive në këtë rrugtim të Fan Clubit të Big Brother VIP 3 në ekranin e Top Channel si gjithmonë, për të ndarë me ju ngjarjet më të rëndësishme, dinamikat kryesore të cilat ndodhin në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, po me shumë emocion, me shumë adrenalinë dhe sigurisht me një bashkëveprim të jashtëzakonshëm me kryefjalën e këtij programi, që janë tifozët dhe fansat e banorëve. Faleminderit të gjithëve. Përpara se unë të vijoj me programin dhe me radhën ashtu siç duhet, do t'ju thoja vetëm dy fjalë në nisje. Unë jam Engjina Sufi, për të gjithë ata që më njohin, ndoshta dhe ata që nuk më njohin, do të jem moderatorja e këtij Fan Clubi, këtij edicionit të tretë. Jam shumë e lumtur dhe shumë mirënjohëse të jem pjesë e këtij rrugtimi, i cili shpresoj që të jetë sa më i mbarë dhe ne të jemi një shoqëri e mirë për ju në shtëpitë tuaja. Tani jam gati se unë groha, edhe me duar trokitje tuaja. Okej. Super, faleminderit shumë për duar trokitje dhe entuziasmin. Tani, një format i tillë si Fan Clubi nuk mund tjetë i plotësuar, dhe studioja nuk mund tjetë e plotësuar, pa opinionistin. Duhet thënë pa opinionistët se ata janë dy. Dhe çfarë do heqë unë me këta të dy? Jam pikant, të mpret, të shkathët, po që nuk ju shpëton asnjë gjë dhe më besoni, është shumë e vështirë që ti ëmbëlsosh ata të dy. Nuk përvonohem, mirë pres në studio, Ina Koçakun dhe Ronaldo Sharkën. Unë jam e lumtur që rrugtimin do ta bëjmë së bashku. Nuk e di se si ndiheni ju të dy, por jeni në fjalë e parë, meqen se kemi edhe gocën këtu. Gjithashtu shumë e lumtur që ndajmë bashkë. Kam shumë e lumtur urime edhe ti për pozicionin që ke. Shumë i merituar. E vlerësoj shumë. Dhe mendoj që me një moderatore inteligjente dhe të mpret është edhe më e lehtë puna jonë dhe komunikimi dhe me të ftuarit. Oh, faleminderit. Ndërkohë për vete jam pak e trembur, është një karrige me peshë shumë të madhe. Uroj që ta bëj mirë me dinjitet. Dhe uroj që të na lën ata, të jenë ata konsistent, okay. Që ne të jemi konsistent me mendimin tonë. Çka është rrugtimi gjatë? Se dinamika ndryshon gjatë gjithë. Do të ndajmë gjithë gjërat këtu së bashku. Ronaldo për ty. Engjina Sufi, sa e bukur je bërë sot. Faleminderit shumë. Ky është një Big Brother fantastik, ku edhe këtë vit thyet mitje për vitin që nuk ka si Big Brother vitet kaluar. Rrugët janë bosh, live stream gjithandej, njerëz se komentojnë gjithandej për Big Brother. Sa audienca është e arsyeshme. Është një përgjegjësi shumë e madhe që ti komentojmë banorët. Po ndërkohë Ronaldo e di që do flasim gjatë për gjatë gjithë programit, po të shohim një iPad në dorë. Okej, sepse Fan Club këtë vit vjen me risi. Sepse komunikimi me ndjekësit e këtij programi do të jetë më i rëndësishëm, më i thelluar dhe të gjithë mendimet, opinionet dhe parashikimet e publikut që e bëjnë këtë program do të lexohen her pas here live në Fan Club. Kështu që ndërveprimi me fansat do të jetë në kohë reale. Po në kohë reale. Gjithsesi duhet të thënë edhe për të gjithë ata që kanë dëshirë të jenë pjesë e Fan Clubit këtu për të mbështetur banorin e tyre të preferuar, mund ta shkruaj në faqen zyrtare të Big Brother VIP Fan Club në Instagram. Aty janë postuar disa sondazhe, disa Insta story para shikimeve dhe se kush del të martën, kështu që shkoni aty sepse do të lexohen në fund të programit her pas here komentet e shqiptarëve që ndjekin këtë program. Perfekt. Ne do të ndihmojmë mirë tjetrin. Nuk është objekti vetëm që ndodhet në studio. Çfarë ke marrë me vete inat keqen që tani fillove mos? Produksioni ka dhënë detyrë që secili nga ne të zgjidhë objektin ton të preferuar. Okej, ma trego shpejt. Objekti ka një shpejt ndjekës.
Shiko, se na duhet kjo mbrojtja nga syri, se kam dhe unë një sy këtu, ha? Për shumë rastësisht. Për syrin unë lashtojnë pa bërë. Okay, po okay. Gjithse si kjo objekt do dali erë pas erë, kur unë ta mendoj që është e nevojshme, dhe mund këtë dhe sfida që thuaj ose haje. Si okay. Shiko, motorët i kemi ndezur. Edhe prime i mbrëmshëm ka qenë me gjëra plot. Ndërkohë në shtëpi si fillim janë bërë pjesë 18 banorë. 7 banorë të tjerë kanë patur luksin edhe fatin, le të themi, që të shohin lojën e banorëve brenda, por nuk kanë patur pak për të thënë. Ne kemi disa intervista ekskluzive për Fan Clubin sot, pikërisht të këtyre banorëve të rinj të cilët janë bashkuar më vonë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Ndjekim intervista dhe rikthehemi pas pak në studio për të diskutuar. Minuta para se të hysh në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, çfarë ndjesish dhe mendimesh të përshkojnë? Të them të drejtën, kur erdha në fillim, isha e mbushur me pak frikë, me shumë dyshime, por që tani sigurisht qetësova pak edhe jam shumë gati që ta filloj këtë aventurë të re. Kam menditu edhe tash jam në rregull. Kur në jetën time se kisha menduar që kam të bëj pjesë Big Brother, me këtë sot e kam mësuar që kur të bëj më thon kur. Një gjë që mua më ka vrarë, si më thon, të kaluarën time që kam qenë i paragjykuar në dy raste në shkuarën, gjë që mua, si më thon, dhe më ka frustruar deri diku dhe më ka kontraktuar si personazh, duke më intimiduar deri në far pikë dhe mos qenë dhe vetë. Ja. Pas Ilir Shaqirit, je koreografi dytë në shtëpinë Big Brother VIP. Je frymëzuar prej ti? Kur unë pas Ilirin të hynte në shtëpi, e kam gjykuar, po ky çfarë do këtu? Por si thon karma, okay, këtë gjë e bëra vetë. Si të zhdukur loja e banorëve këtë ditë? Akoma nuk e kanë treguar ato armët e tyre më të forta. Por edhe shpresoj që ai që duhet i nxjerrë të tjerët nga vetja atje mund. Jan hi kështu me vrull, mirë po mendoj që kanë secili prej neve kemi nevojë për dashni. Pa filluar që në fillim e start, më pëlqen shumë se më jep dhe mua si zhvillim si fat jon që edhe un ta hedh me dy këmbë, jo me një këmbë. Një lloj lufte edhe pak donkishoteske, me shpata të ngrejura, por kuptohet me shpata prej kartoni. Dhe cilin do konsideroje ti Don Kishotin? Meritonin, e shof si një tamam Don Kishoti që lufton me mullin të erës, i ku do ndodhu në shtëpi, po as pak i motivuar. Është si të kesh një armë në dorë dhe mos të godasësh në objektive të mështizë dhe mjafton vetëm të bërzhur. Personazhi që të kalon shijen më të keqa. Ka qenë Juli, është shumë i ashpër. Mendoj se shumë herët për të qenë aq i ashpër. Si fation nuk kam një përshtypje të mirë është Juli. Është mbi pordh, e kupton? Jo mësu Juli me mështim e kish, me bëu humor, aty e poshtë në anë tjetër, kështu që po pres më njëf pak më shoh. Kisha një lloj prishmërie tjetër tek Juli, edhe pse edhe njihemi, po ajo që do thojmë për Julin është që ka nisur një rrugë pak a shumë si fituesi i vjetshëm që ishte Luizi dhe deri diku mund them e shumton rolin e çdo kujt. Cila është strategjia jote? Strategjia ime është që të jem vetvetja deri në fund. Dashnia. Po unë do jem njëna lidrat e shtëpisë. E ndiej shumë këtë gjë. Unë do jem gjithmonë Poli Fation Kuqari dhe sikur të jem vetëm. Cili banor mendon se nuk do të mirpres dhe do të jetë rivali yt në shtëpinë Big Brother VIP? Lediona, çik e çuditshme, një personazh që hecën nëpër shtëpi, nuk është në diskutim dhe në dialog me njerëzit, më duket tamam sikur ajo edhe po tjetë në sheshin e Skënderbej duke bërë një xhir edhe me të bijen e vet. E ka mendjen për të parë ata që quhen pedofil. Si më thonë që është gjithmonë në sniper dhe në goditur. Jam e sigurt që Ilnica nuk do më mirpriste. Më është duke shumë fadulla. Gabrieli në këto 2-3 ditë kanë filluar që ta njoh, por do ta kem një rival. Unë s'do të kem rival. Un single. Kush është banori më seksi për ty? Ah, single. Meritoni është nice. Unë jam e hapën për lidhje, mirë po standardi është që t'je nalt. Po, hy single. Meritoni më duket mashkull simpatik. Jam e sigur që a i do flirtoj me mua. Hy single. Momentalisht nuk ka vajza më seksi aty brana. Jam i hapër për lidhje dashurie, po jo për naj gjon aty mrena më shumë për shambull seks ose diçka. Bashketoj me një vajz. Profesioni është... balerin, sëpse unë jam i dashur me baleti. Ajo është edhe çik natyrshu, çik skrupuloze, se nga Shkodra është, biles nga malësia e Shkodrës. Fine këtë duash, ka thënë. Mund s'ka marrë për këto gjëra, po biles të garantoj që edhe po t'isha single, nuk besoj se do krijoj një histori rosu brenda, absolutisht. Nuk i besoj shumë. Tashi do thonë juaj që këto histori që kanë dhënë më parë janë finalizuar, por unë them që finale nuk është një kurorzim, nuk është edhe një fëmijë. Mendon se ish bashkëshortja jote, Claudia Pepa, do ta mbështesë lojën tënde brenda shtëpisë Big Brother VIP?
Mendoj që Claudia sigurisht do më supportonte, ajo është artiste, unë jam artist, jemi qytetar, njerëz të këtij planeti që në marrëdhënien tonë të ne të dyve, të dikurshme, neve jemi ndarë, si më thon paqë gjithsekush rrugën e vet. Gëzoj respekt, besoj se edhe gëzon respekt për mua sepse fund fundit e kam rritur edhe profesionalisht dhe jam i sigurt për këtë. Jemi rikthyer në studion e Fan Club, kemi parë intervistat ekskluzive të banorëve të rinj që janë bashkuar shtëpisë së Big Brother. Pa humbur kohë, si fillim do doja që të prezantoja të ftuarat e kësaj pjese, Rudina Dembacaj, aktore dhe producente, mirëserde. Aleksandra Puçi, psikologe, mirëserde në Fan Club. Dhe Gerta Gixhari, gazetare. Shiko, janë 24 banorë, është gati dy fishi i edicioneve të kaluara, duket se i kanë mprehur shpatat, e kanë nisur lojën shumë seriozisht. Por para se të filloj me ju me pyetjet konkrete, më bën përshtypje ky opinionisti që kam këtu që më bën mimika gjithkohon. Çfarë po bëhemi ke Ronaldo që bëhemi mimika gjatë insertit? Jo, e para njëherë faleminderit që na dha këtë klip, se u kujtuam që disa prej këtyre banorëve janë futur në Big Brother, se e kisha harruar për pak. Po bëri shumë përshtypje deklarata e Albit për partnerin, interesante. Albi ka qenë gjithmonë open minded. Është mësuar që edhe partneria t'i thotë që të kam si vllak, kështu që besoj që do jetë interesant. Të bëri përshtypje. Okej. Okay. Një nga banorët që është përmendur, le të themi më së shumti edhe gjatë insertit, ka qenë Juli Rudina, dhe po drejtohem ty duke qenë që ndani edhe të njëjtin profesion, jeni aktor. Pa. Si të duket Juli brenda shtëpisë? Mendon që po aktron apo është totalisht vetvetja siç është në jetën reale? Unë mendoj dhe jam e bindur, unë kam punuar me Julin 2 vjet dhe nuk jam pak për të njohur një person. Juli ashtu është dhe një jetën e përditshme, është në punë, ka një korrekci absolute, por ka ato shpërthimet e vetja, ulje ngritjet, është një person shumë pozitiv, vërtet më dha përshtypjen që ka filluar pak fuqishëm me debate, po ditët e fundit i ka rënë ritmi, edhe jam u gëzova për këtë, se mendoj që deri diku ai u rehatua, le të themi, u ambientua dhe me shtëpinë. Por siç the Indri, janë shumë, dhe për 5 minuta ndodh diçka e re, nuk i ndjek dot në mënyrë të vazhdueshme, ka dinamika të jashtëzakonshme. Dhe lidhur me këtë, Rudina, dhe me dinamikat, në orët e para të mëngjesit, pas prime-it të mbrëmjes kaluar, e themi ka patur një rikthim të debatit të Julit me Eglën. Po, e pa është agravuar deri diku. Egla ndjes ka nisur të qaj, nuk e di se si e keni parë ju këtë dinamikë në shtëpi. Të them drejtën, në momentin që dikush i drejtohet dikujt je idiot, je idiot, dhe tjetri i thot thjesht je pa edukat, Juli më bëri përshtypje se e ka ruajtur goxha e qetësinë. Domethënë i tha thjesht je pa edukat. Ne po dëgjojmë ndërkohë edhe disa sekonda pikërisht debatin që ka ndodhur herët në mëngjes. Shkoi qa gruas tatë. Do e cilësoja. Mua s'më tregon brek të tuja. So plera. Më thej që do ishë brekët, të më shofësh pa brek. Këtë the, dhe e pa edukat. Po më thej, po ti për mene brekët. Po. A më thej idiot një. Sepse më thej pa edukat. Po e pa edukat, po dhe idiot normal. Dhe ti më thej do të qisë pas gazin. Ik më shduk së. Po ikë, po qaj bërë, po qaj bërë. Po qaj s'jel, ma i është një co pjaneci që s'ma do të asin gotë dherë. Nuk, me mu nuk kemë punë të kanë. Situata është nxehur goxha. Qoftë ndoshta nga ana Juli dhe Eglës. Duke qenë trysnia e domethënë është ata janë në trysni patjetër, pavarësisht se kanë filluar mendoj pak herët. Debati ka agravuar duke thënë unë do të nxjerr jashtë. Është një gjë që e kanë përdorur gjithë banorët në vite, kanë përshtypjen, me sa mbaj mend do të nxjerr, do të përcjell, do të them mirupafshim dhe po këto presione të kemi që i përdorin. Po kjo është lloj presioni, lloj është lloj nervash patjetër. Në momentin që i thua do të nxjerr jashtë, nuk ke pse thua ti je idiot, dhe ka agravuar kot. Ka agravuar, por pyetur është banalizuar pak, them drejtë. Konkretisht edhe është përqeshur si debat, pavarësisht se Egla nga është prekur. Nga momenti, kush e di se si, patjetër ne nuk reagojmë njësoj në situata të ndryshme, në momente të ndryshme. Ka qenë dhe momenti që Egla ka qenë ngarkuar me siguri. Aleksandra, për të pyetur juve si psikologë sigurisht, si e shikoni debatin në tërsi, agravimin e situatës, po dhe fjalët e përdorura nga banorët, konkretisht në këtë rast Julit edhe Eglës? Unë nuk po zëmej me të përgjithshëm, konkretisht, por po them që shoh një tendencë të gjithë konkurrentët, tendencën për të pasur të drejtë, që do të thotë që unë jam në të drejtë, tjetri është gabim. Dhe në momentin që dikush operon gjithmonë në këtë dimension, do të thotë që operon në dimensionin e egos. Për ne si psikolog,
E kuptoj. Në tendencë të përgjithshme. Nga ana tjetër mos harojmë që është një reality show ku të gjithë duan të fitojnë. Megjithatë, në hyrjen fillestare të tyre kam parë që ka pasur edhe nga ata që kanë pasur si një mundësi për t'u haruar. Kanë qenë sa komentet banorëve për që jeta e tyre nuk po shkonte aq entuziaste periudhën e fundit dhe pan Big Brother si një mënyrë për të ndryshuar jetën e tyre. Por mos harojmë që të hysh në këtë reality show duhet të jesh i shëndetshëm, që do të thotë që jeta jote të jetë okay, në mënyrë që ti ta përballosh emocionalisht sa më mirë. Në momentin që ti futesh ku ti ke disa gjëra që ti nuk të entuziazmojnë, do të thotë që ke disa gjëra të pazgjidhura brenda vetes. Dhe në momentin e përballjes me ata banorët e tjerë aty, këto gjëra të pazgjidhura amplifikohen më shumë. Po edhe pasqyrohen sepse ndoshta i shohin dhe të njëjtë tjetrin sillen ndoshta të ngjashme, po patjetër. Një tjetër banore, se sigurisht ne duhet të ecim edhe pak me ritmin e kohës. Një tjetër banore që përmendet shumë, duke qenë që edhe është dhe lidere e shtëpis tashmë, pas largimit të Drinit nga shtëpia fatkesisht, është Ilnisa. Gerda, u doja të pyesja ty. Si e ke parë Ilnisën si banore e shtëpis dhe si lidere gjithashtu? Të duket që po e bën mirë këtë lloj pozicioni dhe duket sikur po krijon ndoshta polin e saj brenda shtëpisë sipas teja apo jo? Në tentativa për të krijuar polin, pa diskutim që kjo është pjesë e lojës dhe sigurisht që çdo kush nga ata do donte që të kishte disa banor afër vetes dhe në aspektin e lideres normal që është treguar pak e ashpër, do me thonë janë gjëra që u thanë edhe mbrëm në prime, që mënyrës e si kërkon ta bësh leadershipin, duhet të tregosh autoritetin, por jo duke cënuar dikë, ose duke të reguar ato ashpërsin e panevojshme, sepse aq më tepër që janë edhe ditët e para, është java e parë dhe ato ja, e kanë marrë me shumë vrull. Dhe do të thoja që në atë shtëpi, do me thënë, ajo ideja e që jam unë dhe s'ka tjetër këtu. Po thua e protagonizmit, pra. Protagonizmi është shumë i theksuar, dhe këtë e shikoj në disa personazhe dhe ajo që vëre në atë shtëpi dhe që nuk më pëlqen është që gjithmonë i hapin diskutimet çfarë ke bërë ti, çfarë kam bërë unë, un kam bërë më shumë se ty dhe ti ke bërë më pak se mua. Domethënë e përdorin si armë këtë gjë, po harrojnë që populli dhe publiku gjithmonë është edhe një shprehje që thuhet që thjeshtësia është niveli më i lartë i madhështisë. Pra ato akoma nuk kanë arritur të kuptojnë që sa më të thjeshtë jenë dhe sa më vetvetja në radhë të parë, sepse e shikoj që deri tani janë shumë të impostuar në gjithçka që ato bëjnë. Inxhinia, sa mund të ndesh diçka pjesë Gerta? Po. Kam dëgjuar shumë këtë ditë që flitet për agresivitetin e vajzave brenda. Dhe do doja të theksoja që ne jemi një vend maskulist. Dhe ka qenë shumë e vështirë për secilën prej tyre që t'ja dalin në jetën e tyre. Sepse duke qenë vend maskulist, pa dashur, vajzat dhe gratë në Shqipëri ashpërsohen dhe zhvillojnë një instinkt vetëmbrojtje të ndoshta të pak të egzageruar. Dhe në respekt për Olta Gixharin dhe bashortin e saj, mendoj që ishte pothuajse e vetmja në Big Brother deri tani, që është një zonjë me bashkëshor që përballon, domethënë, gjithë presionin. Dhe ne duke qenë një botë maskuliste, ka qenë shumë e vështirë për të gjitha ato vajzat dhe gratë. Dhe po thua që ndodh ndonjëherë që ndoshta për të njëjtat sjellje vajzat gjykohen më shumë dhe djemt jo dhe aq. Dhe djemt janë pak më të rehatuar dhe kanë bindjen, po ta shohësh dhe nga statusi i tyre, më thënë me çdo gjë që ka kanë kaluar, duhet ta mendojmë këtë. Pse kanë këtë agresivitet? Është më se e kuptueshme. Shikoj, do shumë personazhe unë i shikoj që janë megaloman. Domethënë, për mua patjetër ajo pastaj nuk ka pse ta tregojnë në shumë aspekte, edhe nga djemt edhe nga vajzat e shoh. Ajo pastaj si e shikoni Garmi? Ktu jemi tek djemt dhe tek vajzat. Vetëm një ndërhyrje. Ajo tha është një tregus inferioritetit në momentin që unë dua të tregoj ty që jam më mirë se ti ose kam bërë më shumë. Kjo thjesht i bën banorët të duken më inferior në fakt, jo më superior. Jo, pavarësisht që mund të numërojnë të tregohet inferior, sepse dhe Juli jo, bashkë me meritonin e treguan këtë gjë. Domethënë që gjë mua si inferior.
inferioriteti, një njeri që do jo, ka nevojë të tregojë arritjet e vetë. Si arm të ti për t'i pëlqyer publikut dhe për t'i treguar publikut që unë jam më i madh se meritoni. Por në fakt kjo të ul pikë në publik. Është një matës që është publik tashmë, nuk është se ne publiku gja e di këtë. Një ndërhyrje shumë shkurtër lidhur me fokusin kur Rodina çoi debatin maskilist feminist. Mua më vjen shumë keq që brenda asaj shtëpie ka personazhe të famshëm që ne kemi parë shpesh herë të ngrihen në protesta për kauzat feministe, për kauzat e vrasjes së qenve dhe në momentin e parë që ka një grua përballë, janë këto të para që duhet ta bëjmë po edhe në shtëpi sepse janë në realitet. Pretendohet. Po nuk ka lidhje me njëra tjetrën. Ja, ta mbaroj. Po s'ka lidhje fare. Që ato që bëjnë për protesta, mos i thonë gruaje, je çmendur, je në menopauzë. Sepse gratë në menopauzë shohin këtë program. Dhe mbi të gjitha gratë në menopauzë votojnë. Do doja vetëm pak mendimin e të Aleksandrës, edhe të duke e lidhur me të gjithë parafolsit, në fakt po shoh një tendencë në këtë Big Brother. Në fakt e shoh edhe në jetën e përditshme dhe për këtë më vjen keq sepse shoh që në kryesisht femrat ndjen më komode duke luftuar me femrat. Po. Dhe kjo është absurde. Njëta gjë është ndodhur në Big Brother. Po nuk e di pse të gjitha kanë nevojën për të fshehur, për të kapur pas një mashkulli. Pra, ne sforcohemi më tepër që të marrim atë dashamirësinë apo vlerësimin e një mashkulli, sesa të marrim të koleges tonë ose të një gruaje në fund të fundit. Dhe nëse vini re, debatet e para kanë filluar me zgrave. Po, do të thotë kjo që ka një shpjegim. Unë mendoj që kjo ka një shpjegim. Jo, nuk flas. Unë mendoj që ka një shpjegim. Vetëm pak që ta dëgjojmë njëra tjetrën. Po them diçka tjetër. Po. Që kjo tendencë vjet re dhe në shoqërinë shqiptare dhe nuk e kuptoj pse kanë këtë nevojë gruaja shqiptare për të luftuar njëra tjetrën. Sepse ne kemi të marrë vonë të drejtat tona. Atëherë jam dakord me dhe ne luftojmë njëra tjetrën, nuk jemi mësuar të krijojmë aleanca. Burrat gjithmonë krijojnë aleancë mes tyre edhe me shqetësuese. Kanë më shumë është jashtëzakonisht shqetësuese për mua. Por kjo është shoqërisë. Diskutimi mendoj që është shumë i gjatë, absolutisht ka shumë gjëra për të folur. Nuk e dini se ju vetëm diçka të vogël. Më duhet një personazh aty brenda shtëpisë, konkret ju lutem, që ju e shikoni si personazh shumë të fortë. Unë akoma nuk kam krijuar një opinion të saktë, domethënë një vlerësim se për mua si psikologe duhet të kem akoma më shumë në vëzhgim. Ato që duken të forta tani mund të dalin shumë deri më tani, gjithsesi nuk është se unë të fort konsideroj dikë që ka një balancë të mirë, kontroll të mirë të impulsëve dhe emocioneve. Okay. Deri tani për shembull e shoh këtë tek Heidi. Okay. Heidi. Që nuk nxitet. Left thua nga pikërisht. Dhe ndoshta ruan qetësinë. Meqense këtë do të bëjë. Gerta, ndoshta një emër për ty deri më tani se si ty të kush të shikoj disa personazhe, nuk shikoj një, okay, sepse disa emre, mendoj që në këtë Big Brother dhe kjo është diçka që më pëlqen, janë disa personazhe të cilët peshorja i ul dhe i ngre her pas here dhe ato krijojnë një ekuilibër me njëri tjetrin për sa i takon protagonizmit. Cilët janë ata? Që janë Juli, është Roza, është Ilnisa, tre këto, nuk më kujtojnë tashi të gjitha. Okay, Juli, Roza, Ilnisa, janë mjaftueshëm. Por ka disa, kam kalkuluar rreth 6 persona. Tashi po të më thoni të gjitha emrat që janë protagonistë brenda shtëpisë. Po, në rregull, do doja të kjo është diçka që më pëlqen. Tek këto. Rodina, një hyrje e re mbrëm, ka qenë si Byllyku. Me ziprit atë hynte. Nuk e di se si e prek se e parashikon lojën e tij në shtëpi. Nuk e di atë që do hynte, por që në momentin që u përfol, kam folur çdo ditë në telefon me të dhe i kam dhënë një porosi. Jam shumë në angë nësa i do më ambaroj si porosi. Qëfar porosi është kërë dhe vetëm aty më ref, do me thëmë, vetëm ajo gjë më intereson. A mund të ndash me ne të lutëm? Qëfar porosi është? Nuk e them dot, po që unë uroj që Olsi mos harroj, madje kam porositur dhe Julin, kur të futet Olsi kujtoja. Qëfar nuk duhet të harroj? Olsi duhet zgjohet çdo mëngjes, para kamerave dhe të thotë, o Rudina Debaca, jo super pjesh. Dhe ja kam dhënë gati dhe përgjigjen. I thash, onë si banorët e tjerë do të thonë, po lëmë se së shdoj super pjerë se e kena pa. I thash, do ju thuash atyra, jo është, po se nxjerë vetë. Të lutem, tha mu e ketë mbaru me si porosi, dhe në shpresë e më starroj, jam shumë në angës. Ne do presim të gjithë në sa i do të kryo si që duhet porosin të ndë, por një pik tjetër ndo njerë rëndësishme brënda është, të pisa Big Brother, janë edhe romansat. Nuk e dinë se ju tani në fund intervistës do më thoni se cilin me kë
shikoni, po themi, të përfshirë në një romanc dashurie? Mua më me kë meritoni që është puthës. Romancat janë... Meritoni që është puthës? Është qënë puthës. I jep dashurie, gocë, vratë të prëndash. Unë me meritoni kam patur një eksperiencë të vogël në të vëklan, ishim në një show bashkë, dhe ashtu ka qenë gjithmonë puthës. Po tani, meritoni, Rutin, i puthë, se realisht e ndjenë ti puthës të Pra mendoj që mund të kryo një romancë brenda shtëpis. Po pse jo? Pavarësisht se diçka nuk kuptova të meritoni, që thot që mendon se ka hyrë në Big Brother ta edukojnë të tjerët, ti jol, nuk je shëmbull i mirë për mua. Aty s'ka shëmbull. Me thëmë, po si ti pusës a i do e kaloj shumë mirë se shumë ngrotë. Po mirë, Rutina, ti vetë do hyrë në Big Brother? Unë nuk rritë do të më shumë se trenet pa vajzën, a e nuk rritë do të pa mu... Po jo, nuk jam, nuk jam. Nuk jam për atë sport fare, jam dhe pa klaustrofobike. Oke. Shpetë shpetë, Gerta, kështë ikonë një romans dëshuria të brënda? Diri tani jam duke unjohur me njëri tjetërin, po mendoj Romeo Heidin. Romeo Heidi, edhe është përfolur dhe në rjetë. Dhe mendoj që do ketë një trekëndësh madjo me Romeon, dhe në fund të spektaklit. Dhe besoj që do zihen gocat për Romeon. Do zihen gocat për Romeon. Ndërsa për Meritonin, mendoj që edhe Meritoni do të kryoj një lidhje dashuria, i duke si kur e ka si vedhe si pjesë strategjie këtë pjesë. Strategji, pra mendoj që nuk i vjen atyrshëm, po do tjetë në vëmëndje. A i vetës ja bënd me sy, sepse thot me mëndjen e ti që unë jam alamediali, jam simpatik, karizmatik, jam i dashur, do me thënë ka element të një mashkulli që shdo vajzë do të donte, dhe kam përshtypin që do arri që të kryoj një lidhe dhe një mardhënje, pra do marri, letë themi, besushmërin e një vajzë aty për të hyrë në një mardhënje, nga Meritoni. Ndërsa nga Alfio për shumë, Alfio faktikisht është tip gjuajtës, është tip gjuajtës, po vetëm nuk e tip se e ka kapur një ngërcë aty brenda shtëpisë, dhe ndoshta ka nevojë, po, ka nevojë dhe pa kohë, dhe meqense është në këtë javë në nominim, do doja shumë që ta mbanin në shtëpi, do me thënë edhe nuk do doja që të dilte nga shtëpia, sepse do dhe pa kohë për të kuptuar të Alfion tjetër i cili ka është edhe ajo është djalë shumë i mirë. Perfekt, jemi shumë kish me minutajën, po Aleksandra diçka të fundit. Si ndikon izolimi dhe mbyllja në atë shtëpi të kësjellja banorve dhe të emocionet e tyre? Frikshme është. Pa tjetër që izolimi të gjithë neve, jo vetëm të gata, sjellë presion tjerë zakonshëm, sepse së pari ti duhet njëkohësisht të mbijetosh, po njëkohësisht të aktivizosh dhe pjesën që të ruash famën, ose të zmadhosh famën që ke. Dhe këto të dyja zakonisht nuk operojnë të dyja bashkë. Ti o do mbijetosh, o do mbash në kontrol pjesën tjetër. Pra ndaj bëhet shumë e vështirë, nga anë presioni nga të qënurit brënda, të izoluar. Në regullë, kuptoj. Unë e falenderoj shumë që ishit pjesë e fan klubit, sot. Faleminderit. Dhe bukur për ju, Rudina, Aleksandra edhe Gerta. Faleminderit shumë. Ne do të kalojmë tani në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi pas pak, se sa po kemi nisur ka ende gjëra të tjera për diskutuar në fan klub. Qëndroni në ekranin e Top Channel. Jemi sërish live në fan klub. Jemi në këtë pjesë të dytë me tëftuar të tjerë, falenderit, për të diskutuar disa situata delikate dhe të nxehta ku ndoshta miqë edhe të afërm të tëftuarve janë përfshirë. Për të prezentuar ata, kemi sot në fan klub Jonida Muka, ju në shoqja e Ledionës, mirëse erdhi. Shëndet jam, një shoqja, da falenderit. Niko Komani, stilist dhe mik i ngushtë i Roza Latin. Mirëse erdhi. Mirëse erdhi. Kesi Ujkash është vajza gazit. Përshëndetje. Kesi Mirsene. Tani për të njësër pak me Jonidën, duke qënë që edhe në prime në mbrëm shumë, kemi patur situatën delikatet të Ledionës edhe të komentit të ish bashkëshortit të saj. Nuk e di, më thuaj, si e ke parti këtë? Në fakt, ai komente edhe mund të pritej. Se mund të pritej? Po mund të pritej, sepse duke qënë se Big Brother është show më i madh televiziv, ndjekur, edhe duke qënë se aty të gjithë tregojnë historitë e tyre personale, pa tjetër që edhe një reagimi tjilë mund të pritej. Pastaj, është e vërtet apo jo, besoj se gjithë shka e qartësoj Lediona mbrëm, por edhe nëse ka një diçka të pa qartë, ne për këto jemi këtu sot, për të do në faktin deklaratet të reja. Duket se ka superuar goxha mirë situatën e mbrëmshme, absolutisht që ka patur
me rakun e vajzës, sepse ajo ndishte live. Unë e di që ti mbrëm ke qenë me prindrit e Ledionës dhe me vajzë. Nuk e di se si e kam përjetuar ata situatën. Ata ishin në merakun më të madh se si do reagonte Ledionë aty, sepse kur nuk e kam parë Ledionë 24/7 gjatë gjithë kohës në angazhimet e Ledionës e jetën e përditshme. Ky format shërben edhe për këtë lloj gjëje, për ta ndjekur Ledionën dhe ata dy prindër. Ata kanë një moshë goxha të thyer, rreth 80-tave dhe meraku i vetëm i tyre ishte se Ledjona mund të mërzitej apo jo. Pastaj patjetër edhe fakti që vajza e mitur mund të dëgjonte diçka të pajishme në këtë rast nga vetë babai. Po vajza e Ledjonës si e ka pritur? Ajo në fakt, është në dieni apo jo ka ndjekur mamën? Në fakt ka qenë vajza e Ledjonës e para ajo që mua më ka nisur foton e komentit të babait. E komentit të babait? Pa. Ta ka nisur e para, dhe çfarë ka nisur e para? Ka patur një komunikim me babain dhe normalisht gjithashtu edhe me familjarët e të atit, me gjyshërit, me xhaxhajin. Pastaj Ledjona e tregoi edhe vetë mbrëm që raporti i saj me familjarët e ish-bashortit ka qenë për shumë perfekt. Edhe vazhdon të jetë i mirë. Po. Jonita, në fakt ti ke sjell me vete një vendim gjykate apo jo? Un kam një vendim, gjykate për të mos gabuar, i cili tregon se ish-bashkëshorti i Ledjanës Ledjonës. Ka dhënuar ndjes Ledjonës. Ka dhënuar vjerrin aktual? Po, vjerrin aktual. Ky vendim gjykate mban datën 5/4 i vitit 2022. Ndërkohë kemi dhe vendimin pas në me akuzë raje dhe fyerje botërisht e parashikuar në kodin i parashikuar nga neni 90 i kodit të procedurës penale, për cilën është marrë edhe një vendim në pikën 2 po ta shohim. Po. Deklarata e pafashme të akuzuarit u ngjeron për kundravajtje penale e fyerje e dëmtim të vendimit të akuzës. Po ashtu edhe e para deklaron pika e parë, deklarim fajtor të akuzuarit Jorgen Xoxhi për kryerjen e kundravajtjes penale, dëmtimet e tjera me dashje. Në rregull, drejtë një gjope, po si do të qoftë vetëm diçka. Pra flasim për këtë vendim gjykate. Situata është parë edhe mbrëm. Ajo çka dua ta di është që a ka patur episode dhune edhe atëherë për Ledionën në këtë rast, sepse flitet për një person i cili ka shfaqur shenja dhune kundrejt një individi tjetër. Këtë gjë unë në fakt nuk dua të ta mbaj për si për veci për gjësi, duke qenë se Ledjona ka treguar atë dhe ne të gjithë do të besojmë atë çfarë Ledjona thot. Por unë kam sjell edhe disa mesazhe, në fakt ja kam vënë redaksisë tuaj në dispozicion pak më parë, që vinë nga familjar të bashkëtuesës pra, së Ledjonës, të ish-bashortit të Ledjonës, janë vajzat e bashkëtueses. Nuk e di nëse regjia mund na i vendosë. A mund ta drejtojmë vetëm pak telefonin ndoshta nga kamerat, po, nëse kamera mund. Patjetër, është mund ta shohë po. Vajza e zonjës Marinela, që është bashkëtuese apo gruaja, nuk e dim nëse ata kanë celebruar marrëdhënien e tyre në këtë moment që ne flasim, por më mirë preferoj ta përfaqësoj si bashkëtuese. Nëse mund të vazhdojmë tepër. Ka shkruar në profilin tim personal të Instagramit. Dhe çfarë cili është le të themi cili është thelbi i të gjithë mesazhit për ta përmbledhur dhe për të qenë të qartë edhe për ata që na ndjekin. Përgënjeshtron të gjithë komentin e bashkëtuesit të nënës së saj dhe tregon që është kra Ledionës dhe e një Ledionën më së mirë. E kuptoj. Janë dy mesazhe që këtë e tregojnë. Po ashtu, kam dhënë një audio tjetër që po prap, vajza e bashkëtueses e ma ka nisur. Po si është marrëdhënia e tyre aktuale tani që ne flasim? E cilës, raporti i vajzave me nënën e tyre apo me zotin Jorgen. Nëse doni të dini diçka, unë do ju jap mundësinë vetëm të dëgjojmë pak të audio. Të lutem nëse më afro vetëm pak të mikrofonin po, në mënyrë që ta dëgjojmë si duhet. Jam prezente kur zoti Jorgen Xoxhi ka dhunuar gjyshin tim brenda në komisariatin e policisë të Korçës, ku ka përdorur dhunë psikologjike ndaj meje dhe ndaj të afërmëve të mi, që ka përdorur sharje, fyerje, ofendime nga më të pista dhe nga më të ndryshmet, por ka përdorur dhe dorë mbi gjyshin time dhe mbi tezën time. Edhe një tjetër, lutem. Më pas ka përdorur dhunë mbi gjyshin tim, të cilin i ka goditur syrin dhe e ka goditur në kokë dhe ka marrë 9 ditë raport. Kjo është e gjitha. Në fakt, unë do edhe një koment nga Ina në lidhje me këtë situatë. Uroj sigurisht që të gjithë jenë mirë, po që do të dëgjoj pak ty, Ina. Faktet të reja shumë të rënditse, unë do thëja një opinion që kam që mbrëm nga prajme, pastaj për ta elaboruar. Çfarë do që të kishte bërë Ledjona? Çfarë do lloj gjëje? Le mos të spekulojmë që ka të drejtë apo jo.
Fjalia e saj mbyllëse, për mua ishte shumë domethënëse dhe ishte ajo që më goditi kur i tha Ledionit që që nga ky postim në Instagram që është edhe vajza ne mund ta shikojmë se çfarë babai është. Pra pa spekuluar për vërtetësinë asnjë gjëje, ishte një fjali që të paktën një prind që kujdeset për fëmijën ose të paktën dot që fëmijët të rritet shëndetshëm, nuk bën, nuk akuzon për mashtrim publik nënën e saj. Ajo që më ka shqetësuar tjetër për Ledionën, sepse ka pasur rjeti për Ledionën undes më shumë se sa për VIP-at e tjerë që le të themi kishin më shumë ekspozim ose më gjatë ekspozim në media. Kam lexuar dhe deklarata nga gazetarë që kanë sulmuar Ledionën dhe për mua ato gazetarë ose ish bashorti ose njerëz të tjerë që deklarojnë ose që sulmojnë njerëz brenda shtëpisë së Big Brotherit e bëjnë patjetër me ligësi dhe tendencë dhe me qëllime linçimin e personit, sepse personin ti nuk e ke përballë dhe ti nuk je i detyruar që të thuash asnjë koment për njerëzit që janë brenda në shtëpi, që do të thotë ose ti dëshpërimisht do të jesh pjesë e Big Brotherit ose ti po përdor imazhin e dikujt tjetër në për favorin tënd material që mund të jetë në klikime, në follower ose në fitime financiare. Unë personalisht qëndroj absolutisht dhe dënoj veprime të tilla, sidomos kur iniciohen me qëllim të ligë dhe negativ për disa persona që ty nuk mund të kthejnë përgjigje. Për sa i përket dhunusit në fjalë, që duket qartë që është një dhunus, është shumë e frikshme dhe nga një anë më vjen mirë, smanza zgat të them më vjen mirë, po le të themi që më vjen mirë që një realitet i tillë në përmasat e Big Brother edukon shumë herë më shumë se sa në panelet të vogla që ne përpiqemi se cili nga ne të kontriboj çdo ditë. Dhe më vjen shumë keq që një dhunus që Lediona, shyqyr Zotit, e ka larguar nga jeta e saj dhe po përpiqet të japi një jetë më të mirë fëmijës vetes dhe vazhdon të japi mesazhe pozitive për gratë të divorcuar ose që janë në proces divorci, arrin dhe të dhunoj dhe një fëmijë që nuk e ka biologjik dhe vjerin dhe vjerën që vjen dhe atë që ka ikur, pra shohim një histori dhune që është pak po e diskutueshme a kemi të bëjmë me një dhunus apo jo. Po, Ronaldo vetëm diçka. Jam absolutisht me gjithçka që tha Ina dhe me Ledionën në këtë rast, pa ju dashur. Kemi dhe një absolutisht kemi një vendim gjykate që është fakt, se pastaj komentet e tjera nuk janë të vërtetuara. Në familje, sepse Ledionën do flasë vetë për gjithë jetën e saj kur vjen momenti. Një këshill për shoqen e Ledionës se është gazetare. Historia Big Brotherit të kaluar ka treguar që për ato që janë edhe miq të banorëve, po edhe hiqen si miq, ka treguar që jo vetëm ka dëmtuar lojën e banorëve brenda, po ka dëmtuar dhe marrëdhënien e tyre. Do të lutesha ta lëj të zgjidhe ta bënte Lediona vet Big Brotherin e saj pa ndikuar ti nga jashtë me live në Instagram. Unë e kuptoj sensin tënd të mbrojtjes, por të lutem, leje Ledionën ta bëj vet këtë lojë, sepse edhe kur Ledioni e pyetin brenda zarfit, ai është e trëmbur, unë e kuptoj. Kështu që leje ta bëj ajo lojën dhe ti marrë ajo vendimet për jetën e saj, nëse do të publikojë që babai është dhunues apo jo. Këshill miqësore. Nga eksperjenca e vitit të kaluar. Sepse kështu ndodhte edhe vjet. Fliste diçka konkurrenti, dilnin të gjithë jashtë, un kam fakte, un kam materiale. Leni ta bëjmë vetë lojën. Tani, atëherë vetëm diçka Engjin ose në më lejo. Po vetëm shumë shpejt. Sa për pjesën e live-it, ka qenë dikush tjetër dhe normalisht absolutisht asgjë nuk bëhet për të penguar lojën e Ledionës. Nëse ka persona që po suportojnë Ledionën aty brenda, jemi pikërisht ne. Shushë, jo vetëm dhe publiku, do të thoja. Nuk e vëmë në diskutim. Engji për të thënë diçka, edhe publiku e ka mbështetur dhe gjithmonë absolutisht Big Brother po tregohet shumë delikat, mos vetëm ato zotëri që kërkon të hedhë të balt në një figurë të tillë. Unë e thash dhe pak më parë, kemi një vendim gjykate që është fakt, pastaj komentet e tjera nuk i vërtetojmë dot nga njerëzit nga publiku. Lediona është brenda shtëpisë së Big Brother, i takon asaj ta bëj lojën e saj, por gjithashtu për të kaluar tani tek një klim tjetër e nxehtë e agravuar brenda shtëpisë, ka qenë Roza, njëra prej banoreve Niko, se kuptove dhe fillove të qeshe tani, e cila ka patur disa debate, ndoshta edhe të tejkaluara, apo themi janë emocionuar, janë nervozuar me njëri tjetrin. Është Roza me Merin, më pas Gazi, Romeo. Si e ke parë ti të gjithë lojën e Rozës deri më tani edhe këto debatet konkrete që unë të përmenda? E ke pritur kaq shpërthyese? Se ti je një më mirë, je shokë ngushtë i saj. Në shumicat e rasteve po e shikoj që po përmbahet dhe madje shumë mirë bën. Po përmbahet. Po përmbahet goxha dhe shumë mirë bën se mund të shpërthente, domethënë tek pjesa
me Merin edhe më shumë dhe nga jashtë urojë në të vërtetë që të përmbajë. Ndërkohë në letë kemi edhe disa prej momenteve. Le të themi prej shpërthimeve në shtëpi. Është një vajzë zjarre, ka dhe komente. Mund të shikoni edhe komente ndërkohë se ndoshta ju ndihmojnë që të jeni me të gjithë situatën. Po Niko? Unë jam me Rozën, sepse unë e di që se si e mendon ajo, duke e njohur nga jashtë tani më 13 vite. Nuk besoj se ka reaguar keqë. Po ka patur edhe komente, ka patur edhe komente në rrjet të tipit që Roza është nga ato vajza që ka folur për feminizmin, për gratë, për vajzat. Po ndërkohë në këto debate, do doja edhe vëmendjen tënde inë në këtë pjesë, sepse në debate ka patur edhe një gjuhë deri diku të tepruar. Pra është kthyer për ndoshta për Ledionën dhe ka thënë kush e di me çfarë burrash është marr. Me Merin po ashtu ka patur situatë shumë të tensionuar, ndoshta një gjuhë jo të përshtatshme. Çfarë mendon për këtë? Për këtë tek pjesa me Ledionën apo atë nuk e kam parë vetëm nga TikToku dhe këto gjëra nuk e kam parë në të vërtetë çfarë ka ndodhur. Po nuk e di, për atë pjesë duhet të flasi vetë Roza, duke ditur. Unë kam cituar thjesht atë që është thënë, prandaj po, shfutoj unë Nikon, po hyj unë. Mos sa detyrojnë të marrim një përgjigje. Për ta lidhur pak me pjesën e parë, më duk pak e çuditshme që zonjat po tentonin të thoshin që, okay, gratë mbështesin gratë dhe bëjnë të feminizmin e kalojnë në një nivel pak ekstrem dhe që del nga struktura dhe baza e vërtetë e feminizmit, që janë të drejtat barabarta, pagesat barabarta, të drejtat e votës etj etj. Unë e shikoj shumë normale që vajzat dhe gratë do zihen ose do debatojnë ose do konkurojnë me vajzat dhe me gratë. Unë nuk mund të konkuroj me një burrë ose me një djalë për pozicionet e mia. Patjetër unë konkuroj në mënyrë të ndershme ose jo. Kjo pastaj është për të diskutuar me vajzat dhe me gratë të tjera. Kjo nuk më bën që nuk i dua vajzat ose nuk e dua të drejtat e mia si grua ose nuk do luftoj për to. Për sa i përket gjuhës së Rozës, gjuha e Rozës është pak agresive. Të gjithë personazhet janë agresiv, sepse janë tipa dominant, janë zgjedhur perfekt nga gjithë produksioni Big Brotherit, kemi shumë alfa aty brenda, prandaj shohim aq shumë agresion, por gjuha mund të modelohet, që do të thotë debile, idiote, skizofrene, e çmendur, e të tjerë, të tjerë. Pra, mirë është që ne as në përditshmërinë tonë mos ti përdorim. Niko, nuk e di, një koment të shkurtër për Ritën. Si po e përjeton Rita qëndrimin e Rozës në shtëpi? Po flas me Ritën, është mirë, por nuk është prekur nga debatet? Rita është artiste. Të vërtetë. Rita normal, cila mama nuk do preke, po unë nuk e di, unë po e marr dhe po e mbështet, se nuk po e shef momentalisht dhe po i them që everything is fine, po, gjithka po shkon mirë. Niko, Roza është një vajzë alfa dhe ne nuk mund të presim që Roza mos të bëj alfa në brënda. Absolutisht, unë pra dhe përfem që po përmbahet. Dhe ta marim parasysh që po kemi të bëj me një personalitet dominant. Rita edhe është përmëndur brënda shtëpisë, se jo më kote pyës. Pra është përmëndur në brëm, edhe Roza deri diku dhe është preku që pse përmëndi Rita në mamantime brënda sepse aty në lojë është Roza dhe duhet komentojnë më mirë lojën e Rozës sa të përmendin. Jo se është e jam asaj, po mund të ishte kushërira e saj. Do të thënë mund të. Po cili është komenti i fundit që të ka bërë Rita për shkakun që suksese për sot. Do të thonë mora edhe do ndjekësh. Atëherë, pjesë ti e vajza gazit, ka patur situata të ndryshme lidhur dhe me babain tënd aty brenda, ka patur momente le të themi dhe delikate dhe shpërthyese të gazit, siç e pamë edhe në klipin që po shihnim gjatë kohës që ne flisnim. Si ke parë ti situatën lidhur me babain tënd brenda në shtëpi? Për mua gazi aty është 100% vetvetja, ai ashtu është. Edhe në shtëpi, edhe në jetën reale. Duket si i egër pak, por nuk është se është duket vërtet. Duket si i egër. Duket. Se ka patur edhe një, le të themi, një përballje me Sarën, me të cilën edhe e kanë shprehur që përpara se të bëheshin pjesë të shtëpisë, kanë patur më shumë afrimitet me njëri tjetrin. Njohje më parë, kanë qenë në panele, në intervista të dy bashk, por gazi në një moment, unë e citoj, ka thënë që ta futa një mbrapsht. Tani si e ke parti? E vërtet, si vajza ka shpër pakish, do të thënë, po ta marrësh të gjithë situatën. Okej, okay, nuk është e drejtë vetë ashtu sepse aty loj nervash është, por në atë moment ai ka qenë në një debat me një personazh tjetër dhe ajo e ka ndalu te krau, po ta shohësh dhe ka thënë na çave kokën, më duket diçka e tillë. Por në konfidencat me qenë se ai dhe një dhe ka e ka thënë atë si shpreh, por ai asnjëherë nuk do bënte një gjë të tillë.
un jam kaq vjeç dhe kur nuk ka vënë një herë dorë mbi ne ose diçka. Prandaj thjesht ka qenë një komentë në konfidencë lart midis atyre. Okay. Ai nuk do i bënte kurrë një gjë tjetër. Po, po nëna jote si e ka parë? Mama e është emocionuar si ndjet? Mirë. Ajo e shef gjithkohës. Domethënë, flen me atë zjohet, ri e shef gjithkohës dhe qesh godua sepse ajo e di shumë mirë që ai po sillet si normalisht, por ai mund të ketë pak tonin e lart, sepse ta kthej edhe pak në humor. Nëna ja ka lënë kërthizën e gjatë se që të bëj këngëtar. Dhe ai edhe kur flet normalisht, mendoj njerëzit se mos po zihet, pa thjesht ka tonin e zërit të tij. Ka tonin e zërit të lart, po thua. Dhe në kamera duket sikur është agravuar diçka. Edhe diçka, gazi është pjesë e nominimit. Po, po. E shihni të rrezikuar apo jo? Unë për veten time nuk e shoh të rrezikuar. Nuk e shoh të rrezikuar. Ndërkohë ne kemi hapur dhe një sondazh live në faqen e Top Channel në YouTube, ku kemi pyetur në fakt të Big Brother VIP Albania, ku kemi pyetur se çfarë mendon publiku në lidhje me veprimet dhe me sjelljen e gazit. Po, Engji, kemi në LED këtu dhe përqindjes, nëse më ndihmoni pak. Okay. 64% mendojnë që është as pak e pranueshme. 14% mendojnë se nuk mund ta bënte vërtet dhe 1% tjetër diku tek 22% mendojnë se është më lart. 64% është e papar, të tepruar as pak e pranueshme. Çfarë mendoni ju rreth asaj? Mua nuk më irriton ajo veprim momenti ta futa mbrapsh, patjetër që nuk e justifikoj se është e bukur. Mua më irriton më shumë negativiteti, fjalori, sa burra ke pasur ti, menopauza, e këto gjërat janë më të rënda. Po besoj që edhe gazi do mblidhet dita ditës se vjen nga një brez më i vjetër që ndoshta dhe i duket normal. Pikërisht, që ndoshta nuk irritoj të Ronaldo se rëndom ne kemi dëgjuar ta futa një mbrapsh. Pra pak a shumë tani ne vo fillojmë që të kuptojmë që jemi dhunuar dhe kur dhunohemi dhe dhuna ka marrë një formë tjetër edhe patjetër që ishte shumë agresive dhe dhunshme nga ana e tij, por mua më bëri shumë përshtypje që asnjë banor nuk reagoi. Asnjë banor nuk i bëri përshtypje. Nuk e bëri të madhe si Roza. Dhe një gjë tjetër, po Roza e bëri të madhe, por Roza dhe thoshte që po ta kisha merituar, okay, çfarë do të thotë kjo? Domethënë, shihet të keqë, më ngalon dhe deklaratë Rozës që thotë unë nuk e meritova, se po ta kisha merituar, okay, jo, nuk ka një njerëz që e meriton dhunën dhe ne duhet ta themi këtë gjë. Jo e meritova, po absolutisht asë njëri nuk e meriton dhunën. Dhe banorët nuk po reagojnë fare, po fare në gjitha i dhunës. Le temi që janë aty si duket dhe le të përleshemi në të gjitha format, të gjithë janë gati për të përleshur pra në gjitha mënyrat. Pra ti dhe dojë që ndoshta edhe banorët e tjerë që janë pjesë e shtëpisë të reagonin, ndoshta pak më shumë në të tjera situata. Le temi që gjithë energjia është e dhunshme për momentin, është dhunshme. Dhunshme. E kuptoj. Unë do të doja që të falenderoja shumë që ishit sot pjesë e Fan Clubit. Edhe besoj që do t'ju kemi edhe në episodet të tjera, apo jo? Yes. Faleminderit shumë, ne do të kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi sërish në pjesën e fundit të Fan Club për sot. Qëndroni me Top Channel. Drini Zeqa, Drini përshëndetje. Sot, nëse u gjeta dhe urime për fan klubin e këtij viti, i cili premton që do jetë shumë i zjarrtë, urime ty, për gjitha ngjarjet e bukura që të kanë ndodhur edhe në fund vit, po edhe fillim vitit. Edhe në fillim vitit, faleminderit. Faleminderit shumë. Po Drini ka shumë mbështetje për ty, ha? Edhe jemës të dy dhe ju, jemi në formën tuaj më të mirë, do jetë një fan klub i gjatë, kam përshtypjen. Por zyrtarisht fan klubi merr kuptim modestisht me mua se jam i pari banor që i ulet unë në shtëpi që ka dalë pra nga Drin, po ka shumë mbështetje në fakt, edhe komentet në rrjet nga njerëz, qytetarë të ndryshëm që e kanë vlerësuar shumë kulturën tënde, qytetarinë tënde brenda shtëpisë, dhe sigurisht jo vetëm mbështetje nga miqët e kolegët tutje, por ndoshta njerëz që ti nuk i njeh as pak, nuk janë pjesë e jetës tënde. Këtu kanë mbështetës pafund. Kishë ndonjë bluzë aty, duam Drinin. Po kisha kohë tani do t'i jepja dorën të gjithëve një nga një dhe do t'i falenderoja. Çfarë të them, përveç se është kënaqësi që të kthehet mbrapsht. Edhe që të bënë të ndihesh mirë. Tani, në të drejtën, a mund ta marr atë bluzën? Drini do bluzën. Ta kem pastaj. Patjetër, Drini do bluzën, e adhurojmë Drinit atë bluzën. Mund t'i adhurojmë tani këtë? Ta kem kujtim, po e diskutojmë pastaj. Shiko, se mos bëhemi shumë sherbet, po për këtë ka menduar dhe Ronaldo. Po Drini, po ti ishe banori i parë
qyrën e shtëpi. I pari, pari. I pari që do të... The umitin e nxirë. The që do t'i fikum dritat. Unë theva atë tabun që i pari nuk del gjithmonë nga fundi, po mund dali edhe në fillim. E ke quajtur veten Zini Dreqe. Ishte një akronim. Zini Dreqe është një akronim shkronjash, i kryuar shumë vite më parë, në fakt, nga një kolegi imi, gazetar, i cili pëlqente që të luan dhe me fjalët, edhe ngeli ashtu Zini Dreqe, një loje shkronjave të emrit dhe të mjemrit. Mendoam që do shifnim pak Dreqe dhe ishte teje, bukur, po... Ishte bukur, por ishte thëmë për zgjatur kajsa zgjati, me gjitha të unë them, që nuk i dijet asnjëherë. Oh, nuk i dijet asnjëherë që do të thotë që ti mund të rihysh në Big Brother VIP? Unë them vetëm që nuk i dijet asnjëherë. Jetës të dhe vllai i madh ka forma shumë të mistershme, se si lëviz duart dhe gishtat, kështu që më ndjen për të parë çfarë do të ndodhë. Por ju e keni parë që në këtë një javë ka ndodhur kaq shumë gjëra në atë shtëpi dhe jashtë saj, saqë nuk është fare e çuditshme që në 3 muaj, apo dhe më shumë, të ndodhen akoma gjërat pa imagjinueshme. Ne nuk e dimë akoma se çfarë na rezervon ky program i cili e ka treguar të kaluarën që mund ta surprizojë shumë fort. Shumë, e vërtet. Drini, ndërkohë, ti tani po e sheh lojën e banorëve jashtë shtëpisë. Besoj që ndjesia është ndryshe aty brenda, varet se si e sheh ti tani, po ty të than, je një banor shtëpie shumë qytetar, shumë i kulturuar. Ti vetë nga jashtë e shikon të mirë sjellje dhe qytetare të banorëve brenda? Unë e shikoj shumë të mirë. Ata janë të gjithë duke bërë lojën e tyre, ata janë duke sfiduar veten, janë duke sfiduar njëri tjetrin, janë duke markuar territoret. Për një gjë të jeni të sigurt, ata jashtë nuk janë domosdoshmërisht ata që janë brenda. Tani kjo është e rëndësishme ta kuptojmë dhe pra po thua që kanë hyrë në strategjinë e tyre. Mos bëjmë rolin që paktën unë mund ta them, askush tjetër mbase nuk mund ta thotë, por unë mund ta them që ata janë duke bërë lojë. Dhe ata janë, pa tjetër, do nxjerrin arsenalin e tyre më të fortë, do nxjerrin armët e tyre më të forta, dikush do nxjerrin agresivitetin, batutën, provokimin, në tha dhe Ledion e dje, kjo është program që provokimin e ka në gjenezën e vetë, ti në qofë se nuk provokon, në qofë se nuk provokohesh, duke që nuk e bërë asgjë. Për çështje qytetarie, pastaj ne nuk ka, asnjë nga ne nuk ka lindur në inkubator, ëh, nuk kemi lindur gjithë në atë do vihemi për ballë perfekte, gjithë kemi ato dritjet tona, dhe unë kam nuk pada kohën që ti nxirrja. Po drini po mirë, për aq ditë që ti shpenzove brenda shtëpisë së Big Brother. Me cilët banor po të rikthehesh për shembull? Do të qëndroje jo dha qafë. Nuk është surprizë të them për shumë një emër si Sara, që është një nga banorët që unë krijova një lidhje shumë të ngushtë. Nuk e di pse mbas temperamentit të Sarës. Me kë nuk do qëndroje? Po, me kë nuk do qëndroje? Ti mund të më thuash dhe me kë do të qëndroje? Jo, po, ne le të themi raportin tënd pak me Sarën e pam. Gjua shkon ku dhëmbi. Shkaze. I pasta në titur në Sara. Jo, Sara me cilën nuk do të shpenzoje. Sara ka mbetur pike dobët në atë shtëpi në kuptimin që për aq sa çndeja i krijova një lloj një lidhje mbase i kishte krevatët afër. Edhe kemi ndarë shumë gjëra me njëri. Unë afër kisha dhe me Merin, po Merin e kisha në anën tjetër. Meri thjesht flinte shpejt. Mos thuaj me cilët nuk do të shpenzoj ai shumë kohë. Se okay, të mirat i shohim thjesht kollaj. Po me cilët banorë do të rikthesh nuk do të ndaj shumë kohë. Ti po më kërkon praktikisht që si më thon jashtë shtëpisë nominoj një person dhe t'jap dhe një arsye. Po shumë e vështirë që ta bësh të zgjedhje sepse jashtë është real life, është jeta e vërtet. Tu ne jemi duke bërë jetë vërtet brenda. Ti mund të nominosh dikë të gjesh dhe një arsye dhe prapë justifikuar dhe thua që unë me këtë banor nuk do të rria sepse dhe jep një argument, dikush thotë nuk kam krijuar lidhje, dikush thotë nuk më pëlqen etj. Ç'të them për emra? Cilin banor e shesh shumë të fortë? Gazi nuk do ishte, po themi, po nuk do ishte miku im i ngushtë, sepse një mik i afërt i im, sepse është një personazh që luan shumë me ato daljen nga shakaja, hyrja në seriozitet. Po e përmend Gazin se e di që kur dali. Po nuk do të shtateshit, po thua prandaj. E di që kur dali Gazi është nga ata që më gjatë më shumë humor, më thë. Okej. Okay. Cilin banor deri më tani e shesh goxhat fort? Më të fort? Deri më tani.
aty ka një ka disa pole banorësh të fort, nuk ka një sepse është shumë herët për të thënë për 1 apo 2 apo 3 apo 4. Ata po përpiqen në këndvështrimin tim që të krijojnë pole influence, force, duke qëndruar pranë njëri tjetrit dhe duke i bër duke e bër njëri tjetrin të fort. Pra nëse unë ndihemi fort, bëj edhe engine e fort dhe anasjelltas, pra duke krijuar një binom force. Dhe prandaj kjo javë ka qenë kaq e tensionuar sepse ata janë përpjekur gjithë që të rrinë sa më shumë afër njëri tjetrit dhe në anën tjetër të nxjerrin sa më shumë të keqe njëri tjetrit. Pra, dhe po të marrë ashtu debatin Meri, Roza, Juli, meriton, apo afrimitetin Ilnisa meriton, futje në krevatin e njërit, vinë në krevat, hyrë në krevat, ku zgjohesh mëngjes nuk flen dark. Po, ka dinamika të ndryshme. Pra, tani po bëhen vetëm teste, ata janë duke testuar njëri tjetrin. Po të fortët, nuk janë domosdoshmërisht. Nëse unë kuptova një gjë, do më thëmë, kjo lufta për dalë në prime, nuk është vërtet lufta e më të fortëve. Sepse nuk është do më zdoshmëri dalja në prime, e thënë kjo nga jashtë tani, duke e njohur pak dhe televizionin, produksioni mendon në një, e mendon panoramën shumë të gjërë, nuk e mendon që ti përfshi 24 banorët në gjithë kontekstin e tyre jetësorë dhe karakterial brenda shtëpisë. Pra nuk është e thënë kush del në prime është dhe më i fortë, sepse ata brenda e kanë luftën tani me njëri tjetrin kush del më shumë në prime. Pra kush tërheq më shumë vëmendje për të patur dhe debate për gjatë prime. Por të fortë dihet kush janë, të dihet, domethënë duket. Tani edhe një pyetje fort. Juli për shembull, për mua, unë mendoj që Juli Deda është një personazh i fortë. Romeo, një personazh i fortë. Pa diskutim që është një personazh mjaft i fortë. Dini edhe diçka. E përmendin shpesh herë fjalën manipulator, manipuluese brenda shtëpisë. Ti tani nga jashtë, cilin e shoh sigurisht edhe nga eksperjenca që patë brenda? Në manipulatorin. Cili ose cila ka tendencë më shumë për të manipuluar brenda? Një parantezë të vogël që është aty brenda janë duke luajtur. Dhe për shumë nëse themi loj, Ilnisa për shumë, Ilnisa, është futur në rolin e manipulatores. Në kuptimin që tenton ti manipuloj, tenton ti nxjerr nga ajo mënyra se si ata i shohin gjërat, se si tenton që ti afroj drejt vetes, tenton ti largoj nga njëri tjetri, tenton ti bëj të besojnë diçka që nuk është e vërtet. Mendoj që është një person që... Një person. Po ka patur një koment në fakt, ne kemi një sinkron të një përbanorve i cili u fut pak më vonë brenda shtëpisë, ai është Fation Kuqari, i cili në fakt ka thënë që Drini më duke si manipulator. Si çfarë? Si manipulator. Ah, si manipulator. Nuk e kam dëgjuar. Nëse mund ta ndjekim tani ta dëgjojmë. Sa mirë. Tani banori që manipulon më shumë, të paktën për kaq pak ditë që unë e kam parë Big Brother, Drini Ze që për shkakun më duket, nuk e di. Kështu mendoj. Çfarë argumenti ke për këtë? Jo, sa mirë që i duken kështu, sepse domethënë vërtet për ti je të dukesh manipulator në një shtëpisë ajo. Do e ketë parë Big Brotherin. Do e ketë parë Big Brotherin për gjumë është Fationi, po... Ska mundësi do më të. Jo, po e, dikush është atë ditëshmja, që Fationi me ndonë që dhe i Nisa, në i debat që ka patur forte, fundit me i Nisa ka pas i debat që akuzon atë për manipulatorë. E para. Ronaldo, vetëm të lutem, sa ti kur hynë. Ja, ja, shkurt fare. Nuk ndalon dhe nuk kemi minutash. U desh që ti të futeshe në Big Brother, që të kuptoni dhe njëherë se sa shumë të shkon ty ekrani Top Channel. Komplimentoj për të. Okej. E dyta, mbrëmi e djeshme, sepse aty nuk ka rëndësi sa ditë ri. Ronaldo, të lutëm. Ti dhe një mesajshë. Ti po e qep, ti po e shqepta. Po leje pra, neje. Kam kohën ti me televizive. O e në të lutëm, më shumë rëndësishme. Sepse Drini, super shpejt, Drini mbrëm dha një mesajsh për 5 minuta kohë televizive, që shumica aty ndoshta nuk do japim për 4 muaj, kështu që bravo. Një bravo e madhe Drini. Jemi në fund, nuk kemi minuta, por më duhet një ever banori ose banoreje, të cilën ti do të vazhdosh ta mbështesësh tani nga jashtë. Po të kisha mundësi ta nxjerrë jashtë? Ta mbështesësh ti, ti je jashtë tani, do ta mbështesësh atë banor ose banore shumë fort, që mendon që është i mirë dhe meriton mbështetjen tënde. Shikoj. Nuk mendoj që ta thash një emër e thash në fillim që është ai Sarës. Është ai Sarës. Sarën, do të mbështesësh Sarën. Por unë do mbështesja dy, dëgjoj, përveç Sarës unë e përmenda do mbështesja dy personazhe të brenda që mendoj që kanë nevojë për mbështetjen e publikut. Është Elvisi.
Unë mendoj, është mendimi im personal që rasti i Elvisit ka nevojë për mbështetje, për shumë arsye, po nuk kemi shumë kohë tani. Okej, nuk kemi shumë kohë për të. Rasti i Elvisit. Dhe për ai sa kam dëgjuar deri tani, për mënyrën se si kanë shkuar gjërat në jetë dhe për mënyrën se si po trajtohet çështja, duhet shumë sensitivitet, shumë ndjeshmëri për rastin e Ledionës. Elvisi, dyshja Elvis te Diona, duam pa kujdes, pjesa tjetër më duken shumë të fortë vet për të për t'i mbështetur. Për t'i ecur me këmbë të tyre. Drini, unë t'falenderoj shumë. A do unë shumë. Kukon të ndë. Po Ina... Sa do foja, a mund t'i tek një fjallë, unë drini. Nuk me leta për shëpesha. Betëm një të shkurtër. Është fatkeqësi shumë e madhe që ti nuk je më brenda shtëpisë. Po e tha që si dihet dhe mund të rikthehet, mos bëni kështu tani. Po ishte absolutisht finalist, absolutisht. Kështu që. Tani unë ju falenderoj shumë që gjithve që ishit pjesë e Fan Clubit sot. E di që do donim të flisnim shumë edhe më shumë gjëra, po ishte vetëm episodi i parë. Puntata e parë, do të kemi të dilat të tjera në vazhdim. Faleminderit edhe një herë Drini. Faleminderit. Falem bashkë për ty, Ronaldo, Ina, shumë faleminderit. Do shihemi prapë çdo të diel së bashku. Faleminderit juve publikut që keni qenë në ekranin e Top Channel sot. Urojmë të kemi qenë një shoqëri e mirë. Nuk kemi harruar hyrjen e fundit, Olsi Blukun, absolutisht që jo, në web, pra në faqen e YouTube-it të Big Brother, ju do të ndiqni një intervistë ekskluzive të Olsi Blukut. Bashkë shihemi të dielën tjetër. Duam shumë. Minuta para se të hysh në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Vlen të theksojmë se emri yt është përfolur shumë kohë para. Pse vendose të futesh tani? Edhe në dasëm kam askur gjithmonë në orën 11, asnjëherë s'kam shkuar në orën fiks që fillon dasma. Dhe në fakt unë ja kam kërkuar Big Brotherit këtë që tek video promovuese që nuk do të çënoj datën 13 për nisje, por datën që hyjon të shtunën. Kjo të bën që të kesh edhe luksin për të parë lojën e banorëve dhe ndërkohë për të menduar më qartë ndonjë strategji. Absolutisht që nuk kam bërë asnjë lloj strategjie brenda se si unë do veproj apo se kë do sulmoj apo se kë do ngacmoj. Unë fakt Big Brother jam duke u futur për me tregu Olsin në një formë tjetër, as Olsin e muzikës, as Olsin e skenës, aktrimit, as Olsin e filmit, po Olsin që në fakt do jetë më familiar me njerëzit, do njohin në një dimension tjetër. Më shumë do aktrosh apo do këndosh brenda shtëpisë së Big Brother VIP? Do luaj më shumë këtë radhë. Me Jul Detën dhe Romeo Veshaj, do t'jeni mik dhe rival? Me Julin dhe Romeo, sigurisht që do t'jemi miq. Se cili nga ne që jemi aty brenda, do t'regojmë dhëmbët në situatën që ndodhemi ku se cili nga ne cënohet. Edhe unë do t'regoj dhëmbët në një situatë ku mund cënohem dhe ata do t'regojmë dhëmbët në një situatë ku mund cënohet. Pra, asgjë nuk do t'a prish të shoqërin tuaj? Absolutisht jo. Cili banor mendon se nuk do të mirëpres? Unë besoj nga energjia që kam unë vetë si person do jap energjinë e mirë gjithë banorëve. Se kush nuk do mirëpresi, është për ta njohë dhe populli pastaj energjinë time. Personazhe që të ka lënë shijen më të keqe? Asnjë s'm ka lënë shijen të keqe. Hyn single? Olsi, hyn si Olsi. Single i martuar në një marrëdhënie, të komplikuar, e kam lënë jashtë. Kush është vajza më seksi në Big Brother VIP 3? Të gjitha gocat janë shumë simpatike dhe kur t'i shoh live mund të ta jap një final përgjigje pasi t'i shoh dhe live. Je i hapur për të krijuar lidhje brenda shtëpisë së Big Brother VIP? Nuk është se është vendosur përpara se të hyj Big Brother, besoj që është pjesë ndjesie dhe unë ndjesit i kam lënë Big Brother që t'jen reality, siç është vetë Big Brother. Olsi gjithashtu është përfolur se do të futet edhe Eglin në Big Brother VIP. Madje thuhet se ndarja është e sajuar për të krijuar një dramë brenda shtëpisë. Çfarë ke për të thënë në lidhje me këto komente? S'kam asgjë për të thënë për këto komentet. Marrëdhëniet s'kan lidhje me Big Brotherin, marrëdhënia është e mbyllur. Big Brother është Big Brother. Do të ishte surprizë nëse Egli do të bëhej pjesë e Big Brother? Egli është një person që i zgjedh vetë gjërat e veta dhe nuk e di nëse po e të cënojmë deri diku po them me pyetjet sepse Egli mund të ketë marrëdhëniet e veta, unë kam marrëdhëniet e mia dhe në rrjet është përfolur për një lidhje dashurie me një gazetare. Sa të vërteta janë këto komente? Unë s'marr përgjigje çfarë flet rrjeti, është përgjigjia rrjetit. Kur të vjen rrjeti pyete nëse janë apo s'janë. Unë vetë nuk po futem në një loj dhe nuk kam asnjë lloj pengu në shpatullë, po hyj në një loj dhe do zbatoj të gjithë rregullat e asaj loje dhe ndjesitë e asaj loje. Një gjë që do doje t'i thoje publikut. Olsi i skenës aktrimit, Olsi i skenës humorit, Olsi i skenës muzikës,
Besoj që do jetë në pritshmëritë që ju keni ndërtu që nga fillimi që unë tisha në këtë reality show për atë pjesë tjetër që unë do ndërtoj. Kur nuk ju dal nga pritshmëritë? Kur? Dhe kur nuk i kam zbrit shkallët kaq avash?